Terezaj, 19 vjeçare dhe maturate. Jam shqiptare nga Malësia, Tuzi, po jam e lindur dhe e rritur në Gjermani. Marr pjesë në Miss Universe Albania për të plotësuar ëndrrën time e fëminisë e dua të prezantoj bukurinë e vajzës shqiptare nëpër krejt botë. Jam Iris Memushi, jam 20 vjeç, jam duke ndjekur studimet e larta për drejtësi në Tiranë. Pjesëmarrja në kompeticionin Miss Universe Albania nuk është vetëm një mundësi për të paraqitur një imazh të bukur fizik, por gjithashtu dhe për të shfaqur vlerat dhe qëllimet që më bëjnë të jem pjesë e një përvoje më të thellë dhe më të rëndësishme. Në këtë platformë synoj të sjell në vëmendje çështjet që lidhen me shëndetin mendor dhe të jap zë rëndësisë së tyre. Jam Edona Bajrami, e lindur dhe rritur në Prishtinë, prej disa viteve jetoj në New York. Punoj si kontabiliste në një firmë amerikane, flas 5 gjuhë të huaja, mirëm në sport. Kam ardhur ta prezantoj vendin tim të dashur, Kosovën, në Miss Universe. Unë jam Perla Manuka dhe jam 21 vjeç. Vi nga Tirana, studioj për stomatologji dhe jam viti i 4. Kam ardhur në Miss Universe Albania sepse gjithmonë më ka pëlqyer e bukura dhe modelingu. Dhe gjithashtu dua që të ndihmoj fëmijët në nevojë. Quhem Clarisa Kuca, jam origjinë nga Dibra, lindur dhe rritur në Tiranë. Jam 19 vjeç, studioj në Fakultetin e Drejtësisë. Të jem pjesë e Miss Universe Albania është diçka shumë e madhe dhe e bukur për mua. E bukura nuk ka fund, por unë dua të përfaqësoj një pjesë të saj.
jam Megi Çukaj, vi nga Lesha, momentalisht jetoj në Tiranë. Miss Universe e shikoj si një trampolin të mirë për karrierën time në modeling. Jam Gjerse Sadikaj, jetoj në Tiranë, vi me origjinë nga Dibra. Dhe kam ardhur në Miss Universe për të testuar veten, pasi ëndra ime ka qenë gjithmonë modelingu, për të bërë krenare familjen dhe për një eksperiencë më të bukur. Ky ishte dhe takimi ynë i parë duke ju prezantuar kështu dhe vajzat konkurrente të Miss Universe Albania and Kosova 2024. Shihemi përsëri nesër në Mose në televizion me të tjera surpriza dhe emocione. Deri atëherë, mirupafshim.